Përshëndetje për të gjithë, edhe kam derë të veçanë që sot jëmë këtë mbledhje themeluese të një çështje shumë madhore, edhe thënë të drejtë nuk e prita për sot, e sigurisht që e kam shtirë të flasë pas parafolsve në veçanë të i pas profesor doktor Hakil Bajramit edhe parafolsve tjerë. Natërisht e ndi vetën të lumtur në këtë tubim, sa i përket Sanxhakut, jo vetëm që kam lexuar, kam dëgjuar, po kam pasur edhe rrëfimet e gjyshit tim e babës, rrëfimin e kushërive të mi të moshëm që sot nuk janë më në jetë. Prandaj qendresa që ishte atje ishte një lishmëri e ngushtë edhe me treven e plavës dhe gusisë. Prandaj kontributi sa është këtu, është i gjitha vistëve shqiptare, prandaj edhe këtu në përverje jemi edhe si të tillë. Ju faleminderit.